Qysh pe shef këtu e ki 188. Tu e bo një vi, dush me arritën në 200. Okej, ama. Që kjo nuk është heq e letë. Po duket. Më konë te që për para, nashta dyqysh shpërbove. E ju si të keni mos harroni me shumë komenta. Ta kështu ma ka gjetë dikush. Të 200, 200. Jo, 200 dhashit. Meno mirë. Ko ma bën që të mene mirë, më duket sikur letë është. Letë s'kisha thonë, unë besoj si kisha gjetë ko. Muj me fshi që të dyja, këto bon zero, ma që të që më bo 200. E veç ti viki drejt me mo. Kur që s'ki drejt me fshi? Jo, se shumë letë me fshi, unë pe të fshi kete pe kthej të mas. Shëre kam i di se. Një vi, e e kije. Jo. A të shka që shtu me bojme? Jo. Jo, s'më dalë kur qysh. Që me bojmë një zero, fshimi që të, Jo. e fshi, e bojmë. E nam një vi, veç një vi me bo, kur që qetër? Jo, be. 200 am. 200. A bën 100? Nuk bën. Jo, s'me di. Jo. A që besoj që s'këta se ti. Hajde ka dhënë aty bre. Me më kemi kjenë. Urdhëro? A e sigurt. Po, hajde po. Pja një që pi qëtuit, oke? 100, 100, 200. Mos harroni me bo like edhe follow. E kështë gjithë.